çështja e koalicionit me Partinë Socialiste është çështje e një përgjegjësie që buron nga detyrimi ynë për koalicionin para zgjedhor dhe për votat që kemi marrë në qeshor të vitit 2013 për të bashkë qeverisur me Partinë Socialiste në bazë të një marrëveshje dhe të një platforme, marrëveshja e Shkodrës e quaj unë, ju e quani e një prillit, puna juaj. Ajo që mund të them është LSI, një dhe e dyta kryetari LSI, Ilir Meta, kanë qëndruar pik për pik në gërë, në frymë kësaj marrëveshje. Dhe ku ka patur raste që profesorët të LSI-së nuk kanë qëndruar në mesazhin e kësaj marrëveshje, kuptohet që LSI ka reflektuar. Tani e di unë keni një merak tjetër, ju është një pyetje që vjen vazhdimi, pa tjetër, jo, që e bënë ju pa tjetër. Pse nuk ikën LSI-ja nga qeveria, kur LSI-ja ka kaq mos pajtime, si që është rasti dhe tek zbatimi reformës në Arsim, për shembull, dhe reformat tjera. Do t'ju them për naimi dhe për gjithë më fojnëza, se do të rrujë t'ikën sorat anti-LSI, se LSI nuk është i parti klienteliste dhe nuk është tojtë se askujtë. As ka qënë, as ka për të bërë. Nëse Partia Demokratike në vitin 2009 do kishte 71 mandate, LSI kur nuk do t'ishe hyrë në koalicion me Partinë Demokratike. Nëse sot, Kryeministri Edi Rama konfirmon 71 mandate në mënyrë legjitime apo jo, se i ka për qeverisur Shqipërinë, LSI del në opozitë që tani. Nëse në 19 qershor, Edi Rama apo Lulzim Basha konfirmojnë me koalicionet e tyre 70 mandate, LSI do tjetë në opozitë. Sepse vëndi nuk ka nevoj për një LSI shtojës të asiloj majorancë. Dhe gjithmonë kur LSI tjetë në opozitë, si që ka qenë në opozitë, edhe para vitit 2009, do të votoj gjithmonë çdo ligj që e kërkon integrimi evropian dhe antarësimi i Shqipërisë në bashkimin evropian apo çdo ligj që është detyrimi NATO-s. Tre tabu kam unë si politikan. Për tjerat, jam si doni ju pragmatist, si të dëshironi ju. E para stabiliteti Shqipërisë dhe për stabilitetin e Shqipërisë i kundërvija me forcë, çdo forcë të brëndshme, çdo forcë të huaj që kërkon destabilizimin e Shqipërisë, siç e kam bërë këtë gjë. E dyta kam integrimin e Shqipërisë dhe forcimin e dimensionit euroatlantik të Shqipërisë. Dhe treta kam stabilitetin e rajonit dhe marrëdhëniet me fqinjet, sepse pak të cënohet stabiliteti vendit tonë dhe cënohet integrimi evropian i Shqipërisë. Çështjet e tjera jemi të hapur.